Kryeministri Edi Rama ka takuar liderët e politikës në Kosovë për të biseduar në lidhje me akuzat e ngritura ndaj presidentit Thaçi nga gjykata speciale, të cilat i quajti si flet rufe dhe një njoll turpi në historinë botërore të drejtësisë. 2 pacientë të tjerë të spitalit infektiv kanë ndruar jetë nga koronavirusi, ndërsa 64 persona i shtojnë listës së të infektuarve. 10 ditësh i fundit i Qershorit ka bilancin më të rënd me 20 viktima dhe 744 të prekur. Greqia ka vendosur të hapë kufit ajror me Shqipërinë, ndryshe nga Bashkimi Evropian që la në fuqi masat kufizuese për vendin tonë. Operatorët turistik thonë se vendimi i Brukselit ishte diskriminues dhe i dëmshëm për sektorin e turizmit. Dhoma Amerikane Tregtisë thotë se klima e biznesit në Shqipëri është e pafavorshme. Indeksi i saj besimit ka shënuar rënien më të madhe në 8 vjet. Ambasadori Hakim kërkon luftë ndaj korrupsionit dhe konkurrencës së pandershme. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg Adiola Lakrën, vajzën që dyshohet se nxori në prit e Kuran Billën, por 26 vjeçaria ka mohuar të ketë bashkëpunuar me Sebastian Malin dhe Viktor Markun, të arrestuar për vrasjen e 40 vjeçarit. Institutet suedeze konstatojnë re radioaktive në veritë e Europës që shtrihen nga pjesa lindore e Rusisë dhe në Britaninë e Madhe. Dyshimet janë se radioaktiviteti u përhap nga një central bërthamor rus. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në lajmet orës 19:30 në Klan. Do të jemi bashkë për të njohur me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Kryeministri Edi Rama ndodhet në Kosovë për të takuar liderët politik në lidhje me akuzat e ngritura nga gjykata speciale për presidentin Hashim Thaçi. Ai quajti akuzat një njoll turpi të historisë botërore të drejtësisë dhe një fletrufe speciale. Kryeministri Rama i takoi personalisht të gjitha palët politike në Prishtinë pas njoftimit për aktakuzën që gjykata speciale e Kosovës nxorri për presidentin Hashim Thaçi dhe pasardhësin e tij në drejtimin e PDK-s Kadri Veselin. I pari që takoi ishte Fatmir Lima, i drejtuesi i Nismës, një tjetër ish luftëtar i UÇK-s. Pas takimit Lima u shpreh se është përgjegjësi e udhëheqësve të forcave politike dhe institucioneve shtetërore të Kosovës që t'i lënë anash dallimet dhe të veprojnë me gjakftotësi. Më pas Rama u takua me kryetaren e Kuvendit Vjosa Osmanin dhe pas saj me kryeministrin Avdullah Hoti. Një takim kryeministri shqiptar e pati edhe me kreun e vetëvendosjes dhe ish kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin. Në fund Rama u takua edhe me kreun e PDK-s Kadri Veselin dhe me presidentin Hashim Thaçi. Vetë kryeministri Edi Rama para nisjes së takimeve njoftoi se qëllimi i vizitës 2 ditore në Prishtinë është për të dëgjuar dhe mësuar më shumë mbi atë që ai e cilësoi një flet rufe speciale, e që thotë se do të hyjë si njoll turpi e shekullit të 21 në historinë botërore të drejtësisë, pasi praktikën e akuzës publike pa aktakuzë juridike e ka njohur veç në epokat e sundimeve ideologjike para tyre. Në ditën e dytë të vizitës janë njoftuar takimet me kreun e LDK-s Isa Mustafën, atë të AKR-s Bexhet Bacolin dhe ish-kryeministrin Ramush Haradinaj. Me Haradinaj do t'jetë takimi i parë pas shkëmbimit të replikave në distancë dhe padis që Rama ngriti kundër tij për shpifje në lidhje me deklaratat e Haradinajt për një marrëveshje për të coptuar Kosovën. Do të shohim më shumë se çfarë po ndodh aktualisht në Kosovë mbi vizitat e kryeministrit shqiptar Edi Rama dhe deklaratat që janë bërë në këto vizita, ndër më të rëndësishme takimi me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Blerta Dallushi Berisha është në lidhje direkte në këto momente me mua. Çfarë është duke ndodhur aktualisht Blerta aty? Kush takim përfundoi? Përshëndetje Drini, sapo përfundoi takimi ndërmjet presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe kryeministrit Edi Rama, por Rama u largua dhe nuk i tha asnjë fjalë për media, ndërkohë dihet tashmë që tem diskutimi ndërmjet presidentit dhe kryeministrit Rama ka qenë aktakuza ngritur nga prokuroria speciale ndaj presidentit Thaçi dhe kreut të PDK-s Kadri Veseli, si dhe mund të ketë biseduar edhe për
dialogun Prishtinë-Beograd, i cili pas aktakuzës nuk dihet cili do t'jetë fati i tij pas aktakuzës së ngritur nga ndaj presidentit Hashim Thaçi. Pas këtij takimi pritet të vazhdoj edhe një darkë pune ndërmjet presidentit Hashim Thaçi dhe kryeministrit Rama. Në këtë darkë pune pritet të jetë edhe kreu i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli. Ndërkohë në orën 20 pritet të publikohet video xhirimi i regjistruar më parë i presidentit Hashim Thaçi, i cili pritet të adresohet qytetarëve për herë të parë pas aktakuzës së ngritur nga zyra e prokurorit të specializuar në Hag. Drini? A ka ndonjë informacion të paktën para lidhur me qëndrimin e përbashkët presidentit Kosovës Hashim Thaçi dhe kryeministit shqiptar Edi Rama? Ndonjë detaj që mund të ketë dalë deri në këtë moment nga takimi? Ende nuk kemi asgjë konkrete, do thot nuk është publikuar, nuk është deklaruar, mund të bisedohet, por nuk është e konfirmuar edhe për një qeveri gjithëpërfshirëse, por ende nuk ka asgjë zyrtare rreth kësaj. Do thot të gjitha këto pas publikimit të aktakuzave ndaj presidentit Hashim Thaçi, megjithatë nesër në një konferencë për media, ndonse jo e konfirmuar zyrtarisht, pritet që në përfundim të takimeve që do të ketë kryeministri Rama në Kosovë, do të mbaj një konferencë për media për gazetarët, ku do të bëhen të ditura edhe faleminderit për gjithë informacion, do të jemi në kontakt vazhdueshëm përmes raportimeve të tua këtu në Klan. Ecim më tej tani shohim tjera informacione. Ka shkuar në 58 numri i viktimave nga koronavirusi në vendin tonë, pasi 2 pacientë të tjerë kanë ndruar jetë gjatë 24 orëve. 2 persona të prekur nga COVID-19 kanë humbur jetën në 24 orë të fundit, duke çuar në 58 totalin e viktimave të kësaj pandemie në vendin tonë. Një paciente 78 vjeçare nga Tirana, e transferuar nga një spital jo publik, ka ndëruar jetë në spitalin infektiv, në terapi intensive në reanimacion dhe një 83 vjeçar nga Durrësi, në terapi intensive, vuante nga hipertensioni. Epidemiologët e cilësojnë të jetë serioze situatën, ku për çdo ditë po regjistrojnë viktima dhe shtimi rasteve që kanë nevojë për hospitalizim. Vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv. Aktualisht kemi 84 pacientë të shtruar, 11 prej tyre janë në terapi intensive dhe 2 janë të intubuar. 64 raste të reja me koronavirus janë identifikuar nga analizat laboratorike, shumica e tyre janë në Tiranë. 15 raste në Tiranë, 13 në Kruj, 11 në Shkodër, 7 në Durrës, 4 në Lezhë, nga 3 raste përkatësisht në Kukës dhe Puk, 2 raste në Kurbin dhe nga një rast përkatësisht në Korçë, Elbasan, Vlorë, Berat, Mat, Pogradec. Në vendin tonë aktualisht janë 970 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Shifrat e pandemisë së COVID-19 kanë njohur një rritje gjatë këtyre 10 ditëve të fundit. Me 20 viktima dhe 744 të infektuar, 10 ditë i fundit i Qershorit është periudha me bilancin më të rëndë që nga nisja e pandemisë në fillim të marsit. Nga 18 Qershori, mesatarisht 2 persona kanë humbur jetën çdo ditë. Numri më i lartë është regjistruar në 18 dhe 28 Qershor me 3 viktima. Në rritje ka ardhur edhe numri i pacientëve që kanë patur nevojë për shtrim në spital dhe terapi intensive. Mes tyre ka edhe mosha të reja. 2 prej pacientëve janë nën 30 vjeç. Shërbimi infektiv është duke përballuar një fluks të shtuar personash. Kemi shtim të numrit pacientëve që kërkojnë ndjekje në terapi intensive dhe janë moshat më të reja që edhe po smoren sot. Që për rastit të parë të zbuluar në 8 mars, në Shqipëri janë infektuar 2466 persona. Në 10 ditët e fundit, të dhënat tregojnë edhe rritje të ndjeshme të rasteve në të gjitha vendet e rajonit dhe vendet të ndryshme të botës. Serbia është shteti ballkanik me më shumë viktima e të infektuar, por rritje të shifrave ka patur edhe Maqedonia e Veriut. Qeveria greke ka vendosur hapjen e kufive ajror me Shqipërinë, duke nisur nga data 1 korrik ndryshe nga vendimi që u mor nga Bashkimi Evropian. Prej 1 korrikut, shqiptarët do të mund të hyjnë në Greqi edhe për turizëm. Vendimin e qeverisë së Athinës e bëri të ditur zënësi Stelios Pecas, i cili tha se do të hapen edhe 2 pikat kufitare në Kakavi dhe Kapshtis. Por ambasada greke në Tiranë lajmëroi më vonë se nuk do lejohet kalimi i lirë drejt Greqisë, nga pikat kufitare me Greqinë mund të kalojnë vetëm qytetarët grek ose shqiptarët që kanë leje qëndrimi në Greqi, apo që kanë një banesë në shtetin helen. Kjo do të thotë se emigrantët shqiptarët mund të vinë në Shqipëri për pushime,
dhe të rikthehen në shtetin helen sërish, por shqiptarët e tjerë nuk mund të futen ende në Greqi. Gjithashtu, drejt Greqisë, nëpërmjet kufive të Qershor, mund të udhëtojnë persona për shkaqe profesionale, të cilët duhet i faktojnë me dokumente përkatëse. I mbyllur me Greqinë do të mbetet edhe transporti detar. Ende nuk ka një datë se kur do të hapen kufit normal me Greqinë, lidhur edhe nga shtimi i rasteve me koronavirus në Shqipëri. Por kjo situatë ka krijuar pesimizëm tek operatorët turistik shqiptar. I padrejt dhe penalizues, cilësohet nga operatorët turistik vendimi paraprak i Bashkimit Evropian që e përjashton Shqipërinë nga hapja e kufive në një korrik. Sipas tyre, edhe kushtet e vendosura ndaj turistëve të huaj për t'u karantinuar 2 javë pas kthimit nga Shqipëria e dëmtojnë turizmin. Moshapja e kufive me Bashkimin Evropian nuk është e drejtë. Mund të ishte bërë një rritje kontrollit nëpër aeroporte dhe në hyrje-dalje, edhe mund të vazhdonte lëvizja e njerëzve. Nuk besoj se ka turist evropian që të vi të kaloj pushimet apo të bëj udhtim turistik në Shqipëri dhe pastaj në kthim të kaloj një 2 javë karantinë në vendin e tij. Paqartësia e krijuar për shkak të pandemisë është reflektuar tek mungesa e rezervimeve me jashtë. Jemi vërtet në një gjendje shumë të keqe. Domethënë shitjet kanë rënë pothuajse me 95% nga viti i kaluar. Ekziston frika se mos ajo që ndodhi me Malin e Zi që e hapi dhe mbylli, mund të mbyll përsëri edhe Turqia apo vendet e tjera. Ndërsa vendimin e qeverisë greke për hapjen e kufirit të Qershor me Shqipërinë, operatorët e cilësojnë një lajm shpresdhënës për turizmin. Festa e fitores së presidentit Aleksandar Vučić ka shkaktuar një valë të re infeksionesh aty me COVID-19, Idros Seferi na tregon më shumë. Serbia mbajti zgjedhjet e para në Evropë dhe hapi tubimet masive, gjithçka dukej në rregull deri tek festa e partisë së presidentit Aleksandar Vučić. Disa ditë më vonë, shumë njerëz që ishin në këtë ngjarje kanë dalë të infektuar, përfshirë zyrtar të shtetit, që tregoi për një alarm të ri infeksionesh. Tani Serbia ka rreth 250 raste në ditë, një ngritje nga rreth 20 raste me Covid. Shtabi i krizave në Serbi u mblodh për të vendosur masa të reja. Numri më i madh i të infektuarve kanë qëndruar në hapësira të mbyllura ku ka pasur një numër më të madh njerëzish. Kemi vendosur që në Beograd të jetë detyrueshme mbajtja e maskave jo vetëm në autobus, por në çdo hapësirë të mbyllur. Ekspertët janë duke shfrytëzuar mundësinë për ndalesa të tjera. Radhët para spitaleve janë të mëdha dhe ata që kanë qenë në kontakt nuk testohen, por janë në vet izolim në rast se nuk shfaqin simptome. Një pjesë e shtypit serb kanë shkruar se Serbia ka fshehur statistikat pasi numri të vdekurve është 3 herë më shumë se sa, rreth 270 raste zyrtare. Idros Seferi, TV Klan, Beograd. Ka një rikthim masave bllokuese në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të rritjes së numrit të infektimeve dhe aty. Vetëm 2 javë pas hapjes, bareve, restoranteve dhe aktiviteteve të tjera argëtuese do të vihet sërish kyçi në disa qytete jugore të Shteteve të Bashkuara. Jugu i vendit ka pësuar shtim të jashtëzakonshëm të rasteve të infektimit me COVID-19 pas lehtësimit të masave parandaluese, duke detyruar autoritetet të vendosin rikthimin e tyre. Shtetet federale të Kalifornisë, Teksasit dhe Floridës janë shndërruar në vatrat më të reja të koronavirusit në Shtetet e Bashkuara. Autoritetet thonë se shtimi i rasteve ka ardhur pasi qytetarët nuk i kanë respektuar masat e distancimit social dhe rregullin për mbajtjen e maskave në ambiente të populluara. Deri më tani, COVID-19 ka prekur 0.8% të popullsisë amerikane, mbi 2.6 milion njerëz, prej të cilëve mbi 128.000 kanë humbur jetën. Masat bllokuese po i rikthejnë edhe vende të tjera të botës ku infektimet nga COVID-19 po rriten sërish. Mes tyre janë edhe Kina që ka rivendosur në karantinë gjysmë milioni njerëz, por edhe vende europiane si Gjermania. Megjithatë, Kombet e Bashkuara thonë se masat bllokuese i kanë shkaktuar turizmit global $100 miliona dëme. Aktualisht në të gjithë globin përllogariten mbi 10.2 milion të prekur, prej të cilëve mbi 504.000 kanë humbur jetën. Klima e biznesit në Shqipëri është e pafavorshme sipas një vëzhgimi të bërë nga ana e dhomës amerikane të tregtisë. Indeksi i dhomës amerikane të tregtisë për klimën e biznesit në Shqipëri shënoi rënien më të madhe të 8 viteve të fundit, duke arritur në normën 38.17%. Por presidentin e dhomës amerikane Qershor, më shumë se gjysma e investitorëve 66% mendojnë se Shqipëria ka një klimë të pafavorshme të bërit biznes, ndërsa shqetësimi më i madh për ta është situata politike, konkurenca e pandershme dhe korrupsioni. Numri i antarëve që shikojnë
klimën si të pafavorshme është dyfishuar dhe numri i anëtarëve që shikojnë klimën si të favorshme është përgjysmuar. Fjalën korrupsioni përmendi më shumë se një herë dhe ambasadori amerikane në Shqipëri Yuri Kim. Besoj se mund të punoni bashkë që t'i zgjidhni. Ka konkurrencë të pandershme dhe korrupsion. Drejtori i Bergj në Shqipëri Mateo Kolanjeli mori si shembull procesin e tenderimit të parkut të Karavastas për të treguar se kur një projekt tenderohet në mënyrë transparente, investitorët e huaj vinë. Kur ka një proces tenderimi transparent si ai i parkut të Karavastas, investitorët e mëdhenj vinë. Palët politike në Shqipëri fajsojnë njëri tjetrën. Kriza e sajuar politike e fillim vitit kaluar që detyroi opozitën në një akt të paprecedent të braktisë parlamentit. Nuk besoj që kemi akoma kohë për biznesin, për sipërmarrjen, për të filluar për të përsëritur të njëjtat gabime, ashtu siç ndodhi në 2013, ashtu siç ka ndodhur më parë, duke i njohur të gjitha problemet që Partia Demokratike dhe qeverisja e mëparshme kanë. Dhoma amerikane kërkon bashkëpunimin e forcave politike për të ardhur në ndihmë biznesit, sidomos në situatën që ka krijuar pandemia dhe tërmeti, ndërsa është e shqetësuar se gjendja e krijuar nga COVID-19 do të ulë të ardhurat e bizneseve dhe do të rritë papunësinë. Megjithatë, ajo është skeptike për nisma të rritjes së ekonomisë përmes legalizimit të kanabisit. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ishte në Shëngjin. Ai ka takuar aty disa operatorë turistik, ku ka thënë atyre se taksat po shkojnë në xhepat e klientëve të kryeministrit. Operatorëve turistik në Shëngjin, të cilët folën me shqetësim për gjendjen e vështirë që po kalon turizmin në këtë kohë pandemie. Lulzim Basha u kërkoi të bashkohen për të përfituar mbështetje nga qeveria. Keni 20 vjet, 30 vjet që paguani taksat, tani është koha të ngreni zërin tuaj dhe të kërkoni drejtësi, nuk për kërkoni lëmosh, kërkoni mbështetjen e merituar, kërkoni një trajtim të paktën siç e kanë operatorët turistik të Malit Zi, Maqedonisë. Kryeministri akuzoi se pavarësisht krizës ekonomike që po kalon sektori i turizmit, është kujdesur që taksat e këtyre bizneseve t'i kalojë për klientët e tij. Kjo qeveri dhe ky kryeministër kanë vazhduar të derdhin lekët tuaja nga thesari i shtetit në xhepat e bandës Lushnjës, 1 milion euro pagesa për Klodian Mërtirin dhe incineratorët korruptiv. Kanë vazhduar të harxojnë miliona për kontrata të pseudo-koncesioneve dhe të PPP-ve. Sipas kreut të opozitës, turizmi do të jetë një ndër sektorët mbështetës në planin ekonomik të Partisë Demokratike. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg Adiola Lakrën, vajzën e cila nxori në prit hekuran Billën. Kjo është 26 vjeçarja Adiola Lakra, që dyshohet se nxori në prit hekuran Billën për t'u ekzekutuar në zonën e komunës së Parisit dhe tashmë do të qëndrojë në burg deri në përfundim të hetimeve. Ky ka qenë vendimi i gjykatës së Tiranës, ndërsa e reja ka mohuar të ketë bashkëpunuar me ish të dashurinë e saj, Sebastian Malin, të arrestuar bashkë me dajen e tij Viktor Marku për vrasjen e 40 vjeçarit në mbrëmjen e 11 Qershorit. Nuk ka qenë fare ndjeni se kishte një hakmarrje apo më saktë në rastin konkret gjakmarrje, i vetmi moment është fatkeqësia që përpara se sa të njinte viktimën ka njohur një nga autorët e dyshuar. Përballë hetuesve ajo ka pranuar njohjen me Sebastian Malin, nipin e Prel Markut, që u vra nga Billa në 2006 në Angli, ku ka treguar se ka qenë e lidhur me të 2 vite më parë. Mësohet se ka qenë pikërisht Mali që para se të ndahej nga e dashura e tij, i ka dërguar ftesë hekuran Billës duke përdorur Instagramin e 26 vjeçares. Më pas e reja ka krijuar një lidhje dashurie me Billën. Hetuesit kanë dyshime se Lakra është përdorur nga Viktor Marku dhe Sebastian Mali për të vëzhguar lëvizjet e hekuran Billës dhe më pas për ta ekzekutuar. Gjykata e Shkodrës ka liruar nga burgu Behar Bajerin, i akuzuar si pjesë e një grupi kriminal. Gjykata ka vendosur të lërë masën detyrim paraqitje pasi mungojnë provat për akuzat që janë ngritur nga ana e prokurorisë. Është shënuar edhe viktima e tretë në 24 orët e fundit në Shqipëri. Një lajm ky i minutave të fundit. Viktima e tretë është një 69 vjeçar nga Shkodra, i cili ka ndruar jetë pas ditën e sotme në spitalin infektiv të qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Ai ishte i shtruar prej 10 ditësh dhe ishte në gjendje të rëndë. Do të ecim më tej tani për të parë zhvillimet të ditës. 10 banorë të Durrësit kanë protestuar përpara bashkisë pasi u skualifikuan nga lista përfituese e grantit të rindërtimit për banesat e dëmtuara nga tërmeti. Banorët kërkojnë të njihen dëmet pasi pretendojnë se i kanë të gjithë dokumentat e rregullta në listën e miratuar nga Këshilli Bashkiake i qytetit. Rezultojnë të përjashtuar 3800 banorë dhe 6257 përfitues.
Ndërkohë, kryetari i Bashkisë Tiranës Erion Veliaj ka paralajmëruar kompanitë e transportit publik që ta rifillojnë punën pasi në të kundërt do të humbasin licencën. Kompanitë e transportit publik në kryeqytet rrezikojnë të humbasin licencën nëse nuk do të fillojnë shërbimin ndaj qytetarëve. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj u bëri thirrje shoqërive që të nisin punën. Bashkia e Tiranës i ka plotësuar të gjitha kërkesat. Mund të vazhdojnë debatet me ministrinë, edhe unë dua të vazhdoj një diskutim me ministrinë, por ky diskutim mund të vazhdoj fare mirë duke nisur punën. Edhe unë do jem avokati i tyre. Në momentin që ata thonë o të gjitha, ora shefdisha, ju garantoj që disa kompani do humbin licencën e transportit në Bashkinë e Tiranës. Në inspektimin e rikonstruksionit të disa rrugëve në kombinat, Veliaj njoftoi se tashmë një pjesë e Tiranës ka furnizim me ujë 24 orë. 62% e Tiranës ka kaluar me 24 orë ujë, edhe në zonat e tjera që kanë pas 3-4 orë kanë shkuar 15-16 orë, ende jo 24. Furnizimi i kryeqytetit me ujë 24 orë është një nga premtimet e Veliajt. Për shkak të pandemisë së Covid-19 është shtyrë edhe fikja e transmetimeve analoge. 30 shtatori 2020 është afati përfundimtar për digitalizimin e transmetimeve analoge në qarqet Elbasan, Shkodër, Lezhë dhe Vlorë. Vendimi është marrë gjatë mbledhjes së mbajtur këtë të hënë nga anëtarët e bordit të Autoritetit të Mediave Audiovizive pas informacioneve që tregojnë se situata e krijuar nga pandemia e Covid-19 ka krijuar vështirësi në finalizimin e këtij procesi. Nga monitorimet e kryera rezulton se nuk ka përfunduar plotësisht infrastruktura e transmetimit dhe se operatorët lokal nuk e kanë mbështetur programin e tyre në ndonjë rrjet numerik. Janë instaluar pikat e transmetimit bashkitë kryesore të këtyre qarqeve, por ndërkohë mbeten pa sinjal disa bashki të tjera. Autoriteti i Mediave Audiovizive ka sqaruar se në vendimin për të shtyrë fikjen e transmetimeve analoge, ka marrë në konsiderat edhe faktin që kjo kohë përkon me sezonin turistik, që është dëmtuar rënd nga pandemia. Për ta përmbyllur deri më 30 shtator 2020 kalimin e transmetimeve nga analogu në digital, Autoriteti i Mediave Audiovizive thotë se kjo periudhë 3 mujore do të monitorohet në vijimësi në këto qarqe. Irani i ka kërkuar Interpolit të ndihmojë për arrestimin e Donald Trump, një urdhër arresti ndërkombëtar lëshuar nga prokuroria e Teheranit që akuzon presidentin amerikan për vrasjen e Qasem Suleimanit, i shkreut gardës revolucionare iraniane. Në listën e të kërkuarve për këtë ngjarje janë edhe 30 persona të tjerë, zyrtar të Washingtonit dhe ushtrisë amerikane. Një re misterioze radioaktiviteti ka përfshirë disa vende të Europës Veriore. Rritje misterioze e niveleve të radioaktivitetit në Europën Veriore, konstatimi është bërë nga autoritetit suedez për sigurinë nga rrezatimi bërthamor, që ka pikasur një hapësirë të gjerë që nis nga Rusia dhe prek vendet baltike, jugun e gadishullit skandinav deri në ujërat lindore të Britanisë së Madhe, siç duket edhe në këtë hartë. Të njëjtin shtim të radioaktivitetit kanë konstatuar edhe institutet të vendeve të tjera europiane, të cilat shojnë shtim të grimcave radionuklide. Niveli nuk është i rrezikshëm për shëndetin e njeriut. Këto grimca janë pjesë e lëndëve radioaktive që përdoren në centralet bërthamore. Origjina është ende pa qartë. Një pjesë e madhe asaj që mund konsiderohet si re bërthamore shtrihet në lindje të Rusisë, çka ka shtuar dyshimet se ajo mund të jetë përhapur nga ndonjë central bërthamor për prodhimin e energjisë elektrike në këtë vend. Megjithatë, Moska nuk ka raportuar këtë muaj për asnjë shtim të nivelit të radioaktivitetit. Rusia është vend lider në përdorimin e energjisë bërthamore si për qëllime civile ashtu edhe për ushtrinë. Hera e fundit që në Europë u përhap një re bërthamore ishte në vitin 1986, gjatë katastrofës së Çernobilit në Ukrainë, që në atë kohë ishte pjesë e Bashkimit Sovjetik. Në kurthin e Peter Pan do të jetë në orën 20:15 minuta, opinion do të jetë në orën 22, qëndroni më temën.